El matutje nuk janë dhe analista tamën se vitë e ri, koncertet e këtë gjona, pra e në aty gjërmun ka pak në përjetët sociale me gjithë material, mas ishkom Bleruni me që më thotë, po përveç Blerunit, ke edhe një pjesë e një shtru rrugë në veri, burra e gra, e të ishin quve të vendusja për me promovu një pet laknurit. Arlind Mandjuka vazhdon shtrimi rrugëve në veri të vendit, si asnjëherë më parë për rregullohet infrastruktura edhe për qytetarët e kësaj zone. Arlindi, shkojmë tjetrën cilë është? Libërn Aliu ka përfunduar asfaltimi rrugës në Maxher në veri të Republikës Kosovës. Në Maxher, dhe më thonë, Arlindi la me kuptu, në veri dhe me knejna ka barikadat, Maxher agim kina, shukë jam shtë Maxherës, normale situata, dhe më thonë, pjesë e ju në ashtë edhe kjo, a më këqërë rrugën, një metrë e gjysë e gatë, se të i pas kanë shtru një 500 metrë asfalt, a 1 kilometrë, e të shenquj madhe i vogël me kalzu që u shtru një rrugë, në Maxherën besin përkushtuar në angazhimin tonë për deshëm për një jetesë më të mirë për të gjithë qytetarët dhe jemi maksimalisht e angazhuar që të vazhdojmë asfaltimet e rrugëve në çdo cep të Kosovës. A këto rrugë tjera janë mjet dhe i ngjysë tonë mjetës e cila pëjtunë. Qa ka tjetër në i zanë festo? Shaljan me lejnë e zotë dhe me qeverin kurti u kryjë dhe ma qa kishë bo më rëgjë me shtru autostradën për Shkup, a qa kishë bo me shtru autostradën për Shqipnia. Qërë, veç pak, regjia nëse s'pët për ngëj, dhe më thonë, që këj piqetujt me në qetë një hapë që kënina. Dhe më thonë, sa një përru rruga, te pas kanë fotografu, pe kitë kondëve të mëndshme, e këshin fotografu rrugën, se kërë rezervënin buken nga ke po, kërë e këshyrë dhumën, edhe te kopë një farë cepi, edhe thush, e mirë që kjo madhësh, kërë shkojsh aty thush, qysh leshen e ke fotografu që të dhumë, qysh u doke që ka dhumë, hinë buken nga këshyrë, teorikisht është e njajta, na më shku me facet rrugë, qysh të që jesëm një hapë, me kolica, pat plëcane e fani për ndryshe në të viter, kush kini nerva, a bes një kaloba, a plët ishin një hija të, edhe që të ishin, ku ka rrugë e mirë me bloku me gollë vëdësh, për mi bo barikatat, dikush dhe ike me një kaci e lenë që aty, po jo djem, se kini menu që është në veri, jo, kjo, jo, në agnina, shkojna me zane tjera, që ako, o, dhe one kukna që të, turbullt, nëse zgaboj turbullt, shkruhet, po futja, turbullt, po turbullt shkruhet, turbullt, po të lumtër, unë Roni, Valki, Vlora, Bleri, edhe ai Dibranën që kam njënaj punëtori Ronit, kjo kene nejën e PDK-s, në pritjen e fundit vitet. E te ka qilë mani në polemike në mërëna PDK-s, të shqu bujarë caku dhe letë jemi të qartë, se për ndryshë mërëna PDK-s, ka shpërthy një farë gare mërënsh me krahu konservator, me krahu liberal, qartë azi Vlora Aknena, Bujarë Cakulli është konservaturi, linja tradicionale për të kësë, letë jemi qartë, është mëse vërtet që shumë pak herë më ka dhonë dyrën Hashim Thaçi, e që besa, sepse Vlora pati status ma herë, tha, po fulli njështë për për të kënë që se më ka dhonë dyrën Hashim Thaçi, e që besa kretë akimet me to për 20 vite mund të përmlidhën me vetëm disa minuta, sepse kam qenë aktivisti terenit e votu si për të kësë prej vitit 2000, largë zyre që ndurët partiz, po ju që patit shumë dikim në për të kësë, ju që keni dhënë dyrën shumë herë Hashim Thaçit, po shiit se ku është sadaj. E ma ne Vlora ja këthej këtina. A pa të dhe i status Vlora? Letë jemi qartë. Njerëz të cilve thash, e, po, kjo ishte përgjigje e shtina. Njerëz të cilve thash që u akadhon, nuk u akadhon asdurën, njerëz që kanë zero, më bashkë zero në dikim PDK, njerëz që duen të benë relevant me përfitu falë asëcimit me PDK-në, ju kanë baru koha, PDK ko me fitu, ju, PDK. Për du me bënë e analizë shkurt, bujare ka kesh për në arsye, Hashim Thaçi që të rënë gjinut se në ka pas akomodu me një farë komisioni për pajtim. Runi konë komision aty, bile na kena dhe një status runit, e fat e bo një shërë nacionalin edhe tha për qa dhe së ndosë, dhe i murë këta dy i qiti. Pra, Thaçi nuk o konë qasin gusht që shpe para qëtë Bujarë Cakulli, sepse Thaçi o konë tepër tolerant me tolerant nështë ta jo branda, po ka qenë pragmatist edhe ka bashkëpunu dhe me njerëz si rroni, me njerës që e kanë kritiku, taku me vetën së rrojnë, sarë ka mujtë të taku, pra nuk është konë qashtu që është peqet bujari, ashtë a Vlora, apo shkërën pak ma larkë se sa dëhët, ka mundësi që një jetin e ka të mirë, nuk e di a kanë mja dalë, se ma ne këtë një sen që ke interesant ke, aja Evgenia mesa a thoqit, ja kishë bo like bujarit,
që kjo me lojka, pa të dhe një me ambasadë Amerikanë, e këshin bërë ata like, gabimisht e në po, një vojtë që kishë vojtë për Kosovën, për që njohje të Kosovës, që ke puna lojka dhe monitorim me lojka, është ka gja problematik, edhe, ama është edhe esencial, se ti nuk qësh me bërë like, vitë që ashtu prajë gjenia, kishë bërë like atina, keni disë për këto, me një spund të kënina. Kjo keni gar, me rëndë gjinovësin dhe tipa cjaj, as në drek, i ashtën ka një e, du, së të jam, dy javë. Më së pritëfsh, i alen vish e, as në dek, as në drek. Nice, le t'jemi qartë, këto e lezum. Qa ka tjetër? Lumina Vdijiko, pa të zato, si arritën diri këtu? Me 7 shkur 2021, prezidenti i SBA-ve, Joe Biden, e përmjet një letër urimi, kështë e kërkuar prezidentit Vučić, arritin një marveshe gjithë përfshirëse. Pra, njohja ndërsjellë, respektivisht njohja pavarësisë, nga Serbia ishte politikë qëndrore. Saktësisht 2 vite me qeverinë dhe procesin, e pat një shpjegim, liderët shtetërorë i detyruan popullit të Kosovës një shpjegim se si arritën në 2 vite të tyre deri tek kë përfundim, sepse politika e tyre theqafjes nuk përbën asnjë shpjegim patriotik. Interesant, analizë mirë, ka drejt se ajo çka ka ndodhur për momentin mes qeverisë edhe amerikanëve nuk është Albinin listë zezë, edhe pse ministrat nuk e di apo ja u lejon më Amerika më shku se ja ka nal një herë, po ajo çka e dim me siguri plot është që qeveria Kurti nuk ka diskrecion me Amerikën. Pra, unë mendoj, kjo është edhe analiza jam ja pa shumë fakte, aktualisht i vetëm njëri në institucionë që ka komunikim dhe diskrecion dhe intimitet me Amerikën është prezidenti Osmani. Albin Kurti e ka humb qëtë mundësi. Pra, me veprimet e tit një anshme, me kokëforcin e që në fund për du të me lëshupe, ju ka prish e Kosova ka pas që të san. Pro para Albini, sësëllë i kryministër, sësëllë i ambasadorë amerikane ka ditë që në fund, kur tullit me kryministër, në qofta i Hoti, Mustafa, Thoqi, Haradinaj, Qeku, kushin kohë, Bajram Regjepi, krejt, në fund do ditë që ullet edhe full me ta. Na tonë e dina, kush da që i në skenë politike, publike, që 22 vjetë, edhim një gjo, kur Amerikanët e bojnë një propozim, hapsira manovruse, mi i ka ti propozimi, është minimale, që të mështemi inexistente. Ndryshime që mund është mi bo mu më konë semantike, nuk janë ndryshime esenciale. Albin Kurti, o ka ja asish nervat Amerikanëve, e ata s'kanë shumë ko më hup, që më tha dikush Anthony Blinkeni, që jo kësë sekretari shtetit, i vetëmi kryministër në Evropë, që i ka thonë ju, për zgjedhje, për barikada, është kryeministri i Kosovës. E vetëm kryeministri që nuk i ka rënë të më thonë ju Amerikës, do të më kon kryeministri i Kosovës. Pra me një sovranitet kontestum, me një presion serb ku sovranitet darun kfuri, qohet kyrri, thot. Pra, pak a shumë analiza lumit është sakt, ma ne veç kur erdh. I madhërisht me Mihail Baçenovci. E lexova statusin, pasha zote i dyshim të jam që e ke lexuar, po të kallëzoj mef çitu. Se s'ta ke lezu se i gotke. Dhe më thonë, nuk jeti që lezu qa që gatë. Ja lezuva statusin e Lumirit, për 3 orë, ishte shpërndarë, vetëm 7-7. Edhe, që ka të më thonë kjo? Asë një deputet e ledekes nuk e kështë, ka hi ka kështë që shfarë, fushë, si më thonë të ka brejkë shërin aty. E s'ti analizu për 7-7-ve, a eksistën aja i tëne. Të shkon kasetarë, po politikanë, nuk kanë faj, edhe unë të kisha qenë deputet e ledekes, isha distancu nga një shkrimi tjilë, të falë nga Amerika, pas ka shku në Amerikë të nëjë kushëri vetë atje, edhe tash, për të më thonë që, dhe më thonë, që të reagime ka bonë, fish më kalëzu që në Amerikë. A më në Amerikë, të kush ke shku o birë? A e shku për qefa, se ty bënë se departement së ta kështi i komen. Shkujna me tjere... Këtu e kena vlerën për alim, duhe morë pasurësën, pasapurëtën Amerikës, jam Amerikanaj. Ti thonë Bleroni. Bleroni e patë për ju që e kene huqë atë epizod, po besoj që pe 1.7 milion banorve një 100 e kanë huqë, si të pjesë atjetër e në kondë dëvëmendëshëm. Ka posë një status një ditë, tha aplikova, tha përshtetësinë Amerikës, edhe i kishë pikë një lotë përshka këtha se diçka për musulmëni. Diçka ja kështë lënë fojnë dhe gazetarve se në status e patë tha për musulmëni, së për mleni me fulë për Kosovën, kush po të nalë
Vesh në i qitë të gjak, të i vullë dhe i ka, nuk më mleni. E, ma, ne, i tha, e, tish, tu që kejtë interneti. Qapat besniku, karogja, blirën bareliu, kërja thiri në emrin për pasaportë amerikane. Që këtë një tjetër? Blirën bareliu, kërë mërë në nërësinë amerikane. Qa është tjetra? Dhe pra më pëthojnë që i ki 150 vepra në polici. Apo mund është me i bajtë. Po tash, e drejtë aty në është me thonë. E ka një fërshikimi, këtë akrenova, dhe 150. Ato vepra që i kanë deklaru ata. Po veprat cilat i komon nuk kanë lidhe me krem. Nuk ka fakt, taj që nuk kanë bo krem. Po thot që i ka në databazë shumë vepra tua. Po, veprat e mija nuk kanë të bëjnë me krem asjerë. Po me qa kanë të bëjnë? Veprat vetë me rajeve, pjesë marën rajeve, kësi gjona, kështu janë. Qështë të të lejtë? Si janë vepra ato? Po vepra janë, po jo vepra kriminale. Po qëfare janë? Këtë janë veprat... Dhe me thonë, kë ka mundësi teorikisht është edhe i pafajshëm, dhe me thonë se kjo s'din qka vepra. Dhe me thonë, kjo nuk e din qka krimi, qka është rahja, kë me vepr po getë po me nejka me vrasje. Se i dhaj 150, kjo ka konë t'y menu që najna t'y menu që kjo ka bron 150 veta. Se tha që të tjera tha nuk janë vepra, shëma? Në rahja, kjo nuk është asisen. Në kam thonë që kjo posë dhe në bajtje pali. Po. E dhaj e po menon që sërë vepra? Po, sërë. Në bajtje pali, unë kam qeni Burgosën. Ata armët nuk kanë qenë të mijet. Ma herët? Po. Ata e kanë ditë që unë jam për shëmëll, jam me në hasni me shumë familje. Sa herët kanë dhe në marë? Rastit mërshëm, këj tipi është i përfshirë. Kjo ka që... Kjo kom, dhe më thonë, si mas krejt parashikimeve, në bastore, o dufë më konë një pikë, një që kjo e vrondi kanë. Kjo ose rejti tina. Se një njeri që silët qështu. Një njeri që ka që si keq kuptimi për ligjin. Një njeri që ka që so mungesit një huris, që ka vepra penale, edhe që ka so vepër penale. Një njeri që ka që ka që pak një huri për rrezikshmërinë e bartjes armës, me qëndru i lirë, me krejt që të vepra, të duf minimum, me duf, si më konë, në mbikëqyrje të shtetit. Edhe nëse s'ki bazë të mjaftushme me arrestu, s'paku dikush o duf me majtë në sërvim. Ka ndonë një vrasje tragjike në lokalin e ti, në Cobra City, një qytetari Shqipnis i moshës së re, rrëth 30 vjeç, o vra, nuk i dija piktina, kjo është arrestu, është, ju ka thonë një paraburgim për 30 ditëve, bashkë me ata grupin e ti. Po, kjo është një humbje e jetës njërën matë kotë të mundshme. Pra shteti, nëse për 2 vjetë Gjelali, e pa talbini që atë intervjist në fakt e ngova, fëllke diçka 1000 rasti, kena arrestu, e sanë, që, dhe me thonë, nuk janë 100 se që kjo, nuk janë 1000 se kur që kjo tipi. Në Kosovë i kinja 10-15 persona që mundën mu konsideru me rrezikshmërit lartë. Këtë tipë duhet mu preventu, mu dhonë intervjist si soj, më thonë, asë i sanë, asë një vepër se këmë kry, a jo, ato janë raje, ato janë plagesa, e sanë. Pra, keni rast tragjik i panevojshëm, po ja që ka ndodhë, po besoj që ishtë dashtë, s'po, ku me mledhë men, edhe s'po, ku me policia, është një film fantastik, kushtë dhe që keni mujtë me po, është American Gangster të irët, Denzel Washington i lunë, s'ka lidhje specifikisht me qëto, po, kur futën aty në stacion policis, e ka një farë tabelet ma dhe që aty, edhe i renisin personat me rëzikshmerit nalt, po besoj që ishtë dashtë edhe Kosova me po, zbër një, 100 veta që janë qështu që potencialisht mundën me kry krim, potencialisht mundën me majtë armë, që ata mi majtë bële në kontrolë, me ditë qiftat të të në ka posilën, a ku jana, me kanë përrina, qarëndarije për majna, a këta mullë më mujtë mu morë me gazetarë, dhe më thonë, ketë me të vendosë, a syti ka të gazetarët, a këta si rrunë kërkush. 2023, a qështu me gazë me herë, kjo ishte emisioni parë për këtë vetë, e 8757 pej fillimit, shimi jo vën tjetër, më sarënë në ndërko, shkakonë aplikacionin, dhe i sa që kanë shkarku një 25.000, 26.000, po besoj që dhe një emisionin tjetër e kalujnë 30.000, edhe jenë në komunikim, mos i shkarku në vishme shkarku, dhe me thonë, mërë një gigabajt internet falës, edhe gjithashtu, letëzëni, se keni mush përbly me lojnat ndryshme,
shpërblyse nga Gazeta Nacionale. Shihemi javën tjetër.